Në Palatin e Kulturës Asim Vokshën e Gjakov, është faqur premiera a filmit Motra ime Nita me regji dhe skenar të Rushe Berishës. Tema shtjellohet rreth një familje të përbërë nga nëna me dy vajza, njëra prej të cilave është e prekur me sindromin Down. Vlera është një vajzë dashur e cila pavarësisht të gjithave, me pozitivitetin e saj arrin të jetë një motiv për të motrën, e cila fal suksesit të mirë në mësime, arrin të fitojë bursë studimi në Amerikë. Nita është falendëruese ndaj Vlerës, e cila sipas saj gjatë gjithë jetës ka qenë një frymëzim për të. Disa nxënësa të shkollës Mustafa Bakia erdhën dhe më thanë të ta rrushë ata bëjmë një film. Thash pse jo? Edhe artistët e Hollywoodit nuk kanë pikën nga qielli. Edhe ata si neve na ngro dielli. Prandaj deshta më bodi diçka me ta, jo 20 minutë. E rolin e gjyshit në këtë film e luan aktori mirënjohur Sulejman Lokaj. Ai thotë se pavarësisht përvojës së tij në për role të ndryshme gjatë jetës së tij, ky ishte teti veçan për të. Në shije më madhe, sidomos në moshën 83 vjeçare, të më jepet një rast të luaj në një temë, një film që ka temë shumë delikate, sindromi Down. Prandaj edhe kjo është një si të them, veçanti ekzimit tim, sepse këto tema rralja në vuhë në skenë, a kemi nevojt vijen në skenë, se jaqen bot ka me sindromet të ndryshme, të lindur, që janë kresat të përëndis. Prandaj ato, kjo është një përkushtim, se kushësi nuk duhet t'i dalojmë nga gjithë të tjerët. Faktikisht Vlera, cila luan rolin kryesor në këtë film, ka paraqitur jetën e saj reale. Sipas organizatorëve, pavarësisht se ajo është e prekur me sindromin Down, ajo është treguar të jetë suksesshme në rolin që është caktuar. Për këtë Vlera falenderon nënën e saj, e cila po ashtu bë pjesë e këtij filmi. Ajoj, mami dhe babi, nuk të na po, mami më thua pse më më thua për mamën e babait. Ne olbi, ne më sultan, të të ne, ne, në shushin e mi, kohë më të ne, kohë më vuhu e në të të. E kom po që nuk kom ka shumë unë një do, kom punu 15 vjetë me burre, me djollë, për to. Ka arrit me shku në shkollë të regullët. Edhe, në zonë sa të shkollës më stava Bakia, e dojnë shumë. Edhe pida është njësë edhe e kanë fëtu Vlerën për në film. U konë ndjenë shumë e bukur me punu me një vajzë si Vlera, edhe une shumë mati një Vlerën edhe kumë pas një simpati shumë të madhe për të prej fillimit. Edhe me njëherë kur ka thonë Rushe se ka nevoj për e ka zbukuru filmin, dhe Vlera dhe ka pas nevoj për dikën, unë me njëherë ku mendu për Vlerën edhe e kena marë Vlerën. Kjo është hera e parë Vlerës që është bërë pjesë një filmi. Ajo thotë se në të ardhmen pretendon të arrijë edhe Hollywoodin.